lexoj procedurën e votimit. Betohem, në emër të zgjedhësve që përfaqësoj, të mbroj kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe ligjet e saj. Betohem, se në gjithë veprimtarinë time do të udhëqem nga interesat e shtetas dhe të bashkisë të Tiranës dhe do të punoj me ndeshmëri e përkushtim për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenies së tyre. Betohem,